Bënorët e një pallati 12 katërsh në Durrës ende janë në mëshirë të fatit. Ata ankohen se ende nuk është bërë vlerësimi i kompleksit ku ata banojnë dhe kërkojnë ndihmë për të njohur nga afër me situatën ku ata ndodhen. Kryedemokrati tha banorëve se është domosdoshmëri rritja e numrit të vlerësuesve të certifikuar nga shteti. Nga toka deri në 5 katësh duhet zhveshur për të parë kolonat, thonë. Pra nuk dhan garanci për të futur. Ajo që po kërkojmë ne është të rritet numri i vlerësuesve. Po vlerësuesi duhet të certifikojmë nga shteti. Më zgjurtë në sy të gjithëve. Secili ka hallën vetë, unë e kuptoj. Kjo është voluminoz. Kam hallën për vëmendjen unë. Voluminoz. Prandaj kam ardhur. Ne cilim sa më shumë vëmendje, këtë kemi ndorë. Ne cilim sa më shumë vëmendje. Një banor i këtij kompleksi tregoi se si kryetari i komanduar i bashkisë Durrësit, Julian Varfi, i është përgjigjur me arrogancë shqetësimit të tij. Van Gjushi Junior, Julian Varfi. Ky i ka thënë s'du me ditë për ty? Po, më tha, mu më tha, s'du me ditë, tha, i këpu që afrë që dhe gjurë. Ky zotëria figuron me raport mjekësor, ky s'duhet ishte në punë. Ditën që e kanë emëruar në kryetar, ka qenë 5 vjet me raport mjekësor. Po, ti thash se u kam tre fëmijë dhe vetë, thash ku çkoj, thash. Kim interes apo e këpu që afrë një katë dhe mua. Më pas, Basha shkoi pranë banorëve në lagje numër 17 në Durrës, ku situata është e njëjtë. Gjatë bashkëbisedimit me një banor me bindje socialiste, Basha tha se po të ishte në qeveri, të njëjtën gjë do t'i kërkonte opozitës, sillen në vëmendje të rasteve që kanë problematika. Unë jam i forcës kundërshtare me ju, dhe të falenderoj që më dëgjon me respekt, dhe unë të falenderoj që je këtu mes nesh. E rëndësishme që ne cilëm zërin tua shqetësimet tua. Edhe po t'ishe rolit ndryshe, edhe po t'ishim në qeveri ata në opozit, këtë do kërkoja nga ata. Ndoshta, nuk do kërkoja të bënim fotografi bashkë. Do kërkoja merni zërin e njerëzve në e cilëni dhe shikoni si po e bëjmë ne punën. Se këtë detyrë ka opozita. Po u shkri opozita, s'ka më kushtu mbroj. Basha u premtoj banorve të kësaj lagjeje, se o të jetë në krahun e tyre, dhe zotë lejoj të bëjmë pa drejtësi në kurisë të njerëzve. Thank you.